Mungesa e kreditimit e ka detyruar biznesin që të marrë para me fajde. Kreu i Dhomës së Tregtisë dhe Industrisë së Tiranës, Nikolinia ka i ka bërë thirrje qeverisë që të realizojë një amnisti të plotë fiskale dhe të hapë bursën si mundësi për të ndryshuar situatën. Sepse nga ana tjetër ne kemi bërë dhe debate, por njëkohësisht kemi edhe të dhëna dhe statistika që sipërmarrja private tani është i drejtuar në raste sporadike edhe sistemit të fajdeve. Pra, kjo është edhe një ndër problemet që duhet trajtuar me kujdes, edhe sipërmarrja për të krijuar partneritetin e duhur, për të krijuar transparencën e duhur, i duhet jo vetëm amnistia fiskale si reformë e amnistisë, por për të ndikuar në luftën kundër informalitetit, në zbatimin e ligjeve të rrepta pas kësaj amnistie, si dhe në krijimin e kushteve të legalizimit të gjithë bilanceve të sipërmarrjes shqiptare dhe aplikimi i një bilanci për aktivitetin e tyre, dhe ajo çfarë ne mirëpresim dhe realisht e trajtojmë qoftë me ekspertët, qoftë brenda Dhomës Tregtisë, hapjen dhe funksionimin e bursës së Tiranës. Zëvendës guvernatorja e Bankës së Shqipërisë Elisabeta Gjoni e cilësoi kreditimin në ritmet e tij më të ulta historike. Krisht për ritmet e ulta historike të zhvillimit ose të rritjes së kredisë në sistemin bankar. Dhe del nga këndvështrimi apo fokusi vetëm i sistemit bankar dhe bëhet një çështje makro, pikrisht se zë teren atëre kur rritja ekonomike është në nivelet më të ulta të saj. Por për ministrin e financave, nëse biznesi do të marrë kredi, ai duhet të paraqesë projekte të plota pranë bankave të nivelit të dytë. Sipas Canit, ekonomia do kohë që të ndryshojë ecurinë. Biznesi ka hallet e veta, duhet paraqesë projekte gjithnjë më solide, projekte gjithnjë më të kompletuara, projekte që mund ta marrin rehat vulën e aprovimit nga sistemi bankar. Kreditimi në Shqipëri vijon të jetë i dobët duke u kthyer në një ngërç për ecurinë e ekonomisë në vend.